Comente um dia. Të dashur më krishtin dhe so e miqë të ungjidit, së letëzojmë nga ungjidit si pas Mateo, kapitulli 17, vargu 10, dhe në vargun 18. Para, se se bashkut fillojmë komentin e ungjidit, le themi lutin për katsë. Zot njësht dashë për që shkëllqenë e zemra drita e kulluar e njojë së një sate, e mëndjeson për të kuptuar mësimet e tua unë gjilore, jepna dhe frikën e porosive të tua të lumura që pasi të shtypim të gjitha epshe trupore në mundim kalëm një jetë shpirtrore, duke me duke bërë gjitha do që të përqenë se ti e ndryqimi shpirtrave dhe i trupave ta në krisht për ndia ynë. Ty të tretojmë lavdim bashmatin e panisëm dhe shpirtin e të shenjë të, të bërës tani e përer e një tjetëve. Pra, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 17, vargu 10 deri në vargun 18. Vargu 10 thotë, dhe nëzësit e ti e pyët në duke thëmë, përse pra thonë shkrojnë si se duhet vijë më përpara Ilia? Pra, nëzësit Pietri, Jakobi dhe Jani, sapo kishin zbritur nga mali tabor dhe aty pan një para premier të ardhje si i me fuqi dhe lavdi, pra e pan zotin e zukrisht të shpërfituruar që ndryqon si djeli. Zoti Krishti u shfaq nxënësve në malin e tabor jo si një shërbëtor, por në formën e Perëndisë si personi i tretë i Trinisë së Shenjtë. Aty u shfaq një rrezë lavdisë të tij, aq sa ata mund të shikonin dhe të mbanin. Zoti Jezu Krisht, si biri i Perëndisë, ishte edhe bir njeriu dhe natyra e tij njerëzore ishte e hynizuar, dhe në malin tabor, ne e të borë në shikojmë shfaqen e trinisë shenjtë. Atin, i cili foli, ky është biri im i dashur që e pëlqeva, atë dëgjoni, ata pan birin e Perëndisë dhe birin e njeriu që është një bir i lavdëruar dhe shpirtin e shenjtë i cili erdhi si një re e ndritshme. Mbas i zbritën nga mali i Tabor, ata ishin duke i bërë këtë pyetje Zotin Jezu Krisht. Pse thon shkronjësit se përpara se të vijë Mesia duhet të shfaqet Ilia? Vërtet Profeti Ilia ishte shfaqur në malin tabor bashkë me profetin Mojsi, si shpirt, por nuk ishte i shfaqur në tokë për të ardhin e krishit Mesias. Dhe uh, që shkrimi shenë thoshte se për para se të vi Mesia, duhet të vi Ilia. Dhe këte e thotë profeti Malakia, të kapitulli 4, vargu 5 dhe 6. Ja, unë do t'ju dërgoj Lian, profetin, para se t'vi dita e madhe dhe edha tash me Zotin. A i do t'bëj që zemrat e etërve t'u këthejnë bive dhe zemra e bive etërve me qëdim që vëndit të mos goditet nga një shfarosje e plot. Por, Zotin ju thot në zënsve, dhe Jesu i ju përgjegj ju tha atyre, Ilia vjen më përpara dhe do të vërë në të vënd gjithë punarat. Vërtet që Ilia duhet të vinde më përpara si një reformuës, Por kur kanë ardhur Ilia dhe nxësit dhe populli izraelit nuk e ka parë, përsëri Zoti sqaron. Po un po them juve se si Ilia erdhi ndashti dhe nuk e njohon, por i bën shndeshën. Kështu edhe i bir njeriu ka për të pësuar nga ata. Zoti Jezu Krisht është duke thënë se Ilia kishte ardhur tashmë dhe ishte qartë që ai po fliste për Juan pagëzorin. Juani nuk ishte Ilia si person por a i kishtë ardhur në frym dhe pushtet të Ilijas, ashtu si që parelemron edhe ëngjithi tek unjithi si pas lukajt. Dhe do të shkoj për para ti në frym dhe pushtet të Ilijas, për të këthyër zemrat e prinderve të fëmijet dhe rebelet në urtin e të dredve, për t'i bërë gati zotit një popull të përgatitur mirë. Pra në që se Izraeli dhe ta kishtë pranuar Joanin si parendzës të krishtit i cili fliste me frymë dhe pushtet të Ilijas, pa tjetër që do kishte përmbushur rolin profetik të Ilijas që në thuet tek profeti Malakia. Por dim që kombi nuk e njohë do me thënjen emisionit të Johanit, pra nuk pranoj atë profetsi ose dëshmi që bëri Johan parendzës dhe pakzor për Zotin Jezukrisht si birën e perëndis, si qingjin e perëndis që shlyon mëkatin e botës, si mesian e Izraelit ose krishtin e Izraelit, dhe aqë më tepër, e, a ju trajtua ashtu si i pëlqente armijgjve të Zotit, dhe këtu flasim për vdekjen e Joanit për prejnë e kohë kësti nga Herodi. Pra ashtu si u sodhen armijgjve të Zotit me parensin e ti, pra me Joanin që friste me frim të pushtet e Ilias, kjo gjë e, do tishte dhe për vetat të, pra për vet Zotin Jesu Krisht, që si shdimë do kishtë një përfundim me vdekje në kryq. Pra, ata që odhën poshë parensin, do të rafrizonin dhe vetë mbretin. Kur jisu i shpeguj këtë dishe e puit, në zënësi të kuptuan sa i kishtë e fjalën për joan parensin dhe pakzor, dhe dim që në këtë koshë njoan parensin pakzor kishtë e pësuar një fund martirik. Por, në duhet dim se Profeti Ilia do të shfaqet para se Zoti Jezu Krisht të pra ë uh, në kohën e Antikrishtit dhe ai do të lajmëroj popullin e Izraelit uh, për ardhin e Krishtit dhe do të demaskoj vet Antikrishtin. Dhe këtë na i thot ë uh, uh, libri i zbulesës, ku na thuhet: "Dhe do të jap të dy dëshmitarëve të mi porosi dhe do të profetizojnë 1260 ditë, veshur me thas Këta janë të dy drurët e ullirit dhe të dy kandila që rinë për para përëndisë së dheot dhe në dash në një të bëjt dëm atyre, shtu duhet të vritit a i. Këta kanë pushtet të mbyllin qedhin të mos bjerë shi në ditët e profetsisë të tyre dhe kanë pushtet në birurat e t'i këtejnë e gjak dhe t'a godasin dheon me shdollë i plage sa erë që duhet. Por, ashtu si pati një fund martirik Johan Parenci Pakzor, i cili uh, profetizoi dhe paralemroj dhe të regoj ardhen e kryshit, po ashtu edhe profeti Ilia, i cili, si shdim, nuk ka pësuar vdekje fizike, por a ju morë në qelë, po bashkë me profetin e nokë, dhe të dy këta rruen në qelë për të përmbushur mision e tyre në fundin e korave, për në konë antikrishtit, edhe profeti Lia dhe profeti Enok do kënë një fund martirik, ashtu si shpati Johan, parentsi, dhe joan Parenci dhe Pakzor. Dhe përse i këtë në i thot libri i zbulesës, dhe kur të mbarojnë dëshminë e tyre, bisha që del nga pafundësia do të bëj luftë me ta dhe do t'i mund dhe do t'i vras. Dhe kufoma e tyre do të dërgjen në sheshin e qytetit të madh që quhet shpirtërisht Sodom dhe Egjipt, ku dhe Zoti tyre u kryqëzua. Pra, të dashur më Krishtin, profecia e Malakias është përmbushur me ardhen e Jon parëndës së pakzorit dhe vazhdon ajo të përmbushet plotësisht me ardhen e profetit Ilia, bashkë me profetin Enoch, ë pak para se Zoti Krisht të shfaqet në ardhin e tij të dytë. Por vazhdojmë edhe lexojmë në vargjet më poshtë. Edhe kur ata erdhën te gjendja, i erdhi pra një njeri i ran dëgjuin duke thënë: Zot, por dolle ti mbir. Pra jeta e besimtar nuk është thjesht një uh, përvojë në majtë malit ku ai uh, shikon lavdinë e Perëndis dhe energjizohet, pra transformohet nga kjo lavdi, por jeta e besimtar në këtë botë është një zbritje në lunginën e mundimeve të njerëzve. Pra ashtu si Zoti Jezu Krisht nuk qëndroi në malin Tabor, po ashtu edhe nxësit Pjetri, Jakobi dhe Joani, pavarësisht se ata donin të rinë atje, ata zbritën bashkë me Zotin dhe kur Zoti zbriti në luginë, pra poshtë malit Tabor, aty na tregohet se u shfaq një burr ose një baba që kishte një problem shumë të madh a i kishte djalin e ti të demonizuar dhe këtën e thot vargu më poshtë, sepse e zë lëngata e hënës dhe e qkeqë sepse shumër bjendës jarë e shumër ndoj. Pra, fëmija e këti buri ishte i demonizuar, a i poshtoj nga një frym demonjake, ose a i që quat nga gjunë mjekësore epilepsi, por origjina e saj është nga ndikime demoniak dhe këtu lidhet dhe me hënën, sepse... Magjistarët luten edhe i drejtojnë hënës dhe me anë të lutjeve tyre ata komunikojnë me djallin dhe e çojnë djallin tek njerëzit ku ata duan që ti mundojnë. Kështu që edhe djali kishte hyrë në trupin e këti e, fëmije dhe e torturon të atë me tortura të frikshme, her e i të ndëzjarë dhe her ndë ujë. Këtu nga të regon e, atë armisi që ka djalli për njeriu, pra është një armiqësi e frikshme, ashtu si Zoti Jezu Krisht thotë që djalli është njeriu vrasës që nga fillimi, sepse djalli urre njeriu se këtë njeriu shikon Perëndin, pra ne jemi ikone e Perëndis, prandaj duke pasur një urrëtie për Zotin, ai ka një urrëtie uh, kaq të madhe për vetë njeriu. Por pavarësisht se djalli kishte kaq pushtet në jetën e këtij fëmie dhe torturonte kaq shumë, prap a i nuk ja kishte marrë do të jetën, sepse jetë a njeriut varet nga përëndia. Dhe këtu marrim uh, një siguridh dhe ngushëllim shumë të madhë. Vajtët më posht në thonë, vargu 16 dhe shpurat e nëzës e tu, po nuk mund të asherojnë. Pra, uh, zoti bashkë me tre nëzësit, pjetrin Jakobin Ioani, që ishte retin gusht i nëzësve, kishte qenë në malin të aborë dhe kishte mbetur uh, i bje, kishte mbetur nët nëzës të tjerë Por këta nuk ishin arritur dot që ta largonin djalin me lutjet e tyre, pavarësisht se Zoti u kishte dhënë atyre fuqi edhe mbi demonët. Dhe vargu 17 thotë, edhe jesu ju përgjitha, o brezi pa besë dhe i shtrëmbur, gjer kur do të jem bash me ju, gjer kur do t'u duroj juve. Pra, Zoti me këto fjalë në fillim fare ju drejtohet nxënësve, të cilët nuk e ushtronin ashtu siç duhet fuqinë që ai kishte dhënë, aq më tepër edhe për atë brez të pabes, të cilët kishin gjetur një argument për të folur kundër Krishtit. Pra, meqense nxënësit nuk kishin fuqi mbi demonët, kjo i kishte dhënë shkas kundërshtarëve të Krishtit të përflisnin Krishtin se edhe ai nuk ka fuqi mbi demonët. Të dashur më Krishtin këtu na del një tjetër mësim. Pra, ashtu si në këtë situatë ishte krijuar një frym pabesie ndaj nxënësve të Krishtit, po dhe ndaj vetë Krishtit, Po njëta gjë kryot edhe kur njerëzit vinë i afrojnë kishës dhe kërkojnë dimën e prifterive të cilët kanë dhuratën autoritetin nga zotin nga vetë kisha për të lutur që njerëzit të shërojnë nga smundi e lengata dhe aqë më shumë të lirojnë nga ndikimi i demonëve. Por, kur kjo lutje nuk bëhet me besim, me shprestari, atërë shikojmë që gjendja e këture njëzën fatkeq nuk dyshon, dhe këtu fillon dhe linë dyshimi, për vetë Zotin Jezu Krisht, për vetë kishën dhe besimin e krishter. Por, problemi nuk është se Zotin është i pafuqishëm dhe kisha po ashtu, po arsua është se ashtu si në zënsit, uh, nuk mundën të alergoni demonin për shkak të pabesis së tyre, e njëta të gjendë dhe për ata klerik në prifteri që luten pa besim, pa shprestari, po e shikojnë në shërbesën e tyre si profesion. Dhe djalli nuk delë nga lutje të tilla. Por vargu 18 thotë, edhe Jezu i qortoi atë dhe djalli doli nga ai dhe djalli u shërua që mbatë herë. Dhe sa epileptiku u sol të këzoti krisht, zoti e qortoj dëmonin me zë që ta të gjonin edhe gjithë njerëzit dhe për njerë djalli u largua. Kjo bëri që të gjithë armisht e zotit të tëriqen të turpëruar, të të por uh, mund themi që i vuri në mendim dhe vet nxënësit e Krishtit dhe ata të cilët nuk arritën dot që ta largonin demonin. Dhe nëse ne lexojmë dhe një varg më poshtë, ë uh, pse ata nuk arritën dot ta largonin djallin nga ky epileptik, atëherë Zoti i tha: "Por pa besim tuaj." Prandaj të dashur më Krishtin, uh, shërbesa e apostujve ishin një shërbes besimi, jo një profesion, po ashtu edhe shërbesa që kanë edhe klerikët në kishën tonë ortodokse është një shërbes besimi dhe asë njerë një profesion dhe që lutja tyre tjetë e efekshme, ajo duhet tjetë me besim dhe me njetë të shenjtë Ndryshe, djadhi të adhe dhe me vetë lutje që bëjnë priftërin dhe kjo është në dëm të tyre, por edhe të imajit të kishës duke i dhe në shkasë Uh, armiqve zotit të flasin kunder zotit, kunder kishës, por është në dëmë të njerëzve të cilët duan të gjenjë një vënd ku të shirojnë nga ndikimet e djallët dhe nga sëmundjet dhe lëngatat e tyre. Më themi që i vetëmi vënd ku mund të shirojnë nga këto gjera është kisha, prandaj edhe e, duhet të shkojmë në kish me besim, ne në kish nuk shkojmë thjesht në shpin e priftit, por ne shkojmë në shpin e krishtit. Dhe më themi dhe këtë, se pavarësisht se ka disa klerikë që e kryejnë shërbesën e priftërisë thjesht si profesion dhe lutem pa besim, por në qoftë se ne shkojmë me besim në kish dhe i afrohemi me besim Zotit, ë Zoti që është i ku do ndollur dhe aqë më shumë, shumë në kish dhe në misteret e saj, a i do veproj si pas besimi ton dhe do ndolli ajo që farë dhe gjuam. Dhe jesui e qortoj atë dhe djali doli nga ju dhe djali u shërua që mba të erë. Dhe gjuhët komentin e unë gjithët.